COVID-19 u bë shkak që për më shumë se 7 muaj të jenë larg shkollave. Kjo sëmundje do të jetë edhe mësimi i parë për nxënësit kur t'i u kthehen bankave shkollore të hënën. E njohuri për to do të marrin edhe të paktën një orë në javë. Vendimin për nisjen e mësimit në pothuajse të gjitha shkollat e vendit, ministri Arsimit e vlerëson më të vështirën në karrierën e tij. Teksa Ram Likaj thotë se masat janë të detyruar të respektojnë të gjithë pjesëmarrësit në shkolla. Mbani maskën, lani duart, mbani distancën, kujdesni për shëndetin tuaj, të familjes dhe rrethit ku jetoni dhe punoni. Kësaj thirrje i bashkohet edhe Ministria e Shëndetësisë në mënyrë që të mos vijë deri tek mbyllja e sërishme e shkollave. Do të ketë disiplinë, do të ketë kërkesë për llogarivënie dhe nuk do të lejojmë që të rikthehemi në një situatë tjetër e cila mund të përkeqësojë gjendjen e popullatës në tërësi. Në këtë konferencë, drejtori i Institutit të Shëndetit Publik, kritikave ndaj punës së tyre i u kundërpërgjigj me lavdata për menaxhimin e situatës. Dhe një situatë epidemiologjike e javëve të fundit e cila është më e mira në rajon dhe më e mira në Europë. Megjithse një ditë para fillimit u bën bashk, zbashk e mash, ende nuk kanë rënë një mendim për të gjitha çështjet. Jemi kundër që me qendrën e Kosovës bëjnë matje temperaturave ngasë do të komplikohej për ta procesin shimor, nga se ata janë thirrur që kujdesen brenda klase për distancën, ta kryjnë procesin shimor, madje edhe ta zhvillojnë materien që e kanë obligim. Rreth 1500 mësimdhënës janë testuar për COVID-19, prej të cilëve sipas IKSHPK-s vetëm 1% e vogël kanë rezultuar pozitiv. Ndërkaq 300 të tjerë nuk do të jenë pjesë e procesit mësimor për shkak të lëshave shëndetësore që kanë.